femër më kohë. O Lisa, o Lisa, po hajde më i gru se kam gjysë orë gjithë presë makinë. Interesante, më më gjdesha unë që u martova me këtë njëri, më përbëzë gjithë. Kam gjithë jetën që e presë. O Lisa, Lisa, Lisa! Po hajde, hajde, po hajde. O Lisa, Lisa! Po hajde më grusë, më plasë shpirtin. A kishim bleu oportunizë në 11 vjet? Është ora 11 pa 3 minuta. E ti sa trafika ke ishte 11 orë? Ku je? Ku je? Ça drejçi ti tu po ti sipër? Dro rroba, viç rroba, hiq rroba, bëj grim, hiq grimin, la e ftyrën, vër grim prap. Lutem shumë sa. Më ke plas shpirtin. Plasa vapër makinë. Dizë ka drejç makinë. Po pra gjej çeca, ku je në çeca? Po lerë. Po hiq. Po nxirri më qelca të nisemi se jemi shumë vonë, ka trafik e ishte 11 orë, pastaj ka trafik e rruga Kavajës, pastaj ka trafik në qendër Tiranës. Ha, me këto çantat e mëdhaja që më plasë shpirti, gjithmonë më të mëdhaja me një çantat, gjithmonë më shumë gjëra fusni brenda, dhe asnjë nuk e gjeni atë që doni. Ka lezet burrat, marrë një portofol. Ja, një portofol i fusin gjitha gjërat në portofol. Kartën e kreditit, deka, gjitha gjërat i kena mbrenda një portofoli. Mjafton të mbarosh një portofol Lisa se më plasë shpirtin. Nxirri ato drejt qelca makinës se më çmonte. Po të fudot në portofol?